Apostulli i ditës A nuk e dini se ata që bëjmë punët e shenjta prej tempullit tanë dhe ata që qëndrojnë pra në altarit marim pjesë nga altari, kështu dhe Zoti urdhrojë që ata që predikojnë unë gjithin për unë gjithin të rojnë. Por unë asë nga këto nuk përdora, asë nuk i shkrova këto që të mos bëhet kështu, sepse është më mirë për mua të vdes se sa të nëzirë në një mburje në time të kotë. Sepse nëse predikojnë unë gjithin nuk është mburje për mua, sepse kjo është një nevojë e madhe për mua dhe mirë un në mos e predikofsha ungjillin. Sepse nëse e bëj këtë me dashje, pagë kam, po nëse bëj pa dashje, më është besuar kujdesi. Cili është pra paga ime që të predikoj ungjillin e Krishtit pa pagesë, që të mos e keq po shtetin tim në ungjillin. Komenti Apostoli Të nderuar dëgjues të, të radios ngjallën miqtë e Ungjillit, sot lexojmë nga letra e apostull Pavli drejtuar Korintasve, letra e parë, kapitulli 9, vargu 13 deri në vargun 18. Në vargun 13 të kapitullit 9 na thuhet: A nuk e dini se ata që bëjnë punët e shenjta prej tempullit tan dhe ata që të qëndrojnë pranë altarit marrin pjesë nga altari? Apostull Pavli është duke përdorur një argument nga priftërinjtë të dhjatës së vjetër, të cilët shërben në tempullin e Solomonit. Ata ë uh, kishin detyrën të caktuar në lidhje me shërbesën në tempull dhe uh, mbaheshin nga të ardhurat që merrte tempulli. Pra, ata merrnin një pjesë nga ofëroria, po ashtu dhe nga këto të, të ardhurat. Por jo vetëm ata, por dhe levitët, të cilët bonin detyra më të thjeshta, uh, po ashtu mbaheshin nga tempulli. Jo më kohët apostoli Pavli e shkroi këtë varg sepse ai është janë më poshtë në varon 14 thotë kështu dhe Zoti urdhroi që ata që predikojnë ungjillin për ungjilli të rojnë. Apostull Pavli kërkon të sqarojë se ashtu si priftërinë të dhjatës vjetër mbajtishin nga theroret e tempullit pra ato që ishin përkushtuar Zotit, kështu edhe apostujt e Krishtit, ë, të ishin nxënësit e Krishtit, por dhe si them priftërinë e dhjatës së re, ata do të mbashin po ashtu nga parapja e ungjillit, pra do mbashin nga të ardhurat që populli i Perëndis do i afronte Zotit. Dhe në vargun 15 na thuhet Po un asnjë nga këto nuk përdora, as nuk i shkrova këto që të mos bëhet kështu, sepse është më mirë për mua të vdes sa të nxjerr ndonjë burrën time të kot. Apostull Pavli, pavarësisht se ishte një apostull i Krishtit dhe, dhe kishte të drejta Të nga e të mbajshe nga ndihmat e të krishterëve ashtu si që edhe apostujt e tjerë, ai nuk e përdori këtë të drejtë dhe ai kishte një qëllim. Ai ë uh, kërkonte të mbureshe me diçka tjetër. Dhe kur flasim në mburje, këtu e kemi në mburje të mirë, dhe ndaj më tepër ai kërkonte të vinte në seder Korintasit dhe ë uh, si do shohim më vonë të fliste dhe të sjaron të kunder mësuzve të rem. Dhe në vargun 16 në thotë, sepse nëse predikoj unë gjilin, nuk është në burje për mua, sepse kjo është një nevoje madhe për mua dhe mjerë unë në mos predikoj shau në gjilin. Ta është apostu e thotë, sepse nëse predikoj unë gjilin, nuk është në burje për mua. Kjo nuk do të thotë se apostu Pavli nuk ndjej i privilegjuar që të predikoj unë gjilin, pra lajmin e mirë, sepse a, a ishte nga njezit më të bekuar, i bekuar që nga barku i nënës, dhe u thirë nga zoti që t'ishe dritë për kombet, por, aposu Pavli e thotë, sa i nuk e kishtë mburje predikimin në unëgjidit, sepse nuk e zgjodhim me vullnetin e vetë, aposu Pavli a, ishte i thirë nga zoti për të përapur unëgjidin, prandaj a i kishtë një detyrim për të këtë. prandaj të thotë, dhe miru në mos e predikov shë a unëgjidit. Në këtë fjalë shikojmë përgjegjësinë e madhe që kishte apostulli për parapjen e ungjillit. Ai e dinte se si një ditë do të paraqitej përpara Zotit edhe do jepte llogari për detyrën që i caktoi. Ktu do të marrin mësim të gjithë ata që kanë një thirrje apostolike si klerik dhe laik për parapulajmin e mirë dhe mësimin e kishës katolike, apostolike, ortodokse dhe uh, aq më tepër ata që kanë një thirrje të drejtë për drejt, si nga Zoti, si nga kisha, sepse uh, patjetër që Zoti ashtu siç e jep dhuratën, ashtu edhe do ta kërkojë, siç kemi edhe në parabolën e talandave. Prandaj, është një përgjigje e madhe uh, për hapja e Ungjillit dhe mierata të cilët e ka marrë këtë dhuratë dhe uh, nuk e vënë punë, pra nuk e bëjnë detyrën e tyre. Dhe në vargu 17 thot, sepse nëse bëj këtë me dashje, pagë kam, po nëse bëj pa dashje, më është besuar kujdesi. Pra, këtu si arun apo atë që tha më sipër, nëse a i do kishte e zjedhur vetë të përap të unë gjilin, si një dëshirë e ti, do kishte një pagë, por, si shtam, apo su nuk e bëj këtë me dëshirë, madje a i shtë një kundështar i unë gjilit, kundështar i kishës si i kryshterve, por, zoti e kthevi nga rruga e gabuar dhe i la një detyrim ati që a i të përrapë të unë gjithin, duke e caktuar si dritë për kombet. Prandaj edhe apostulli këte e shikon si shtash dhe mësipër një detyrim, një detyrim e për të zbatuar dhe në fund. Dhe vargu të të thot, cila pra është paga ime? që të predikoj unë gjithin e kështi për pages, që të mos e keqë për dorë për po shtetin tim në unë gjithin. Atere, ashtu si Aposu Pavli tha që unë nuk e quaj për mburit të Përhap Ungjillit sepse ishte një detyrë e caktuar nga Zoti, ai zgjodhi diçka tjetër që të mburej, pra të përhapte Ungjillin e Krishtit falas. Kjo ishte diçka që e kishte vendosur vet. Ai predikoi Ungjillin Korintasve, në të njëjtën kohë ai siguronte vet mjetet e atij duke uh, bërë uh, duke bërë çadra dhe kështu ndihmonte veten dhe bashkëpunëtorët e tij. Pra, uh, apostulli Pavli bëndet të kundërtën të atyre që bënin mësusit e remë të cilët uh, pareqiteshin si kur ishin apostuj të dërguar përëndis, po përpicheshin të shfrydzonin e, të kryshterët, pra të menin ndima dhe të ardhura për tyre. Pra ndaj dhe apostu Pavli e shkruan këtë gjë për të reguar se është do të thotë jeshtë një apostulli vërtet. Jeshtë një apostulli vërtet do thot, të thotë të mos të shfrydzosht të, të tjere, por të flijosh për tjere, ashtu si bëri edhe krishti. Të dashur më Krishtin, ë kjo që bëri apostull Pavli tregon karakterin e tij të lartë, shërbesën e tij të përsosur dhe normalisht jo të gjithë mund ta bëjnë atë sepse ë jo gjithmonë është e mundur, por të gjithë ata si klerikë laik kanë një thirrje të veçantë për shërbyer në kish, sidomos ë uh, për përhapur lajmin e mirë. Normalisht dorojnë nga ungjilli ashtu si shtohet dhe Zoti, por kjo është një pagesë që e marrin nga të krishterët, ë nga institucioni dhe duhet ta justifikojnë atë dhe nuk duhet të kenë burje për këtë, përkundrazi është një detyrim dhe ashtu si apostulli duhet të thonë mirë në mos predikofsha unë gjithë. Dhe në qofë se duhet të mburen, letë bëjnë atë që bëri apostull Pavli pra të prapin falas unë gjithin e krishtit dhe mësimin e kishës. Dëgjuat gjuhat letrën e apostull Pavli drejtuar Korintasve.